Po, normalisht për çdo kërkesë duhet të ketë një vendim. Por, në momentin kur bashkohen disa kërkesa diametralisht të kundërta, sepse kërkesa e zotit Shabani flet për një shkak inekzistent ligjor, nuk ekziston ai shkak ligjor, dhe dy kërkesa të tjera që realisht bazohen te 62 C-ja dhe përbëjnë shkak ligjor, pavarësisht pretendimit tonë se si interpretohet ky shkak ligjor, nuk kuptohet pastaj në momentin e votimit për çfarë kanë votuar anëtarët e Këshillit Bashkiak. Për kërkesën e zotit Shabani apo për kërkesën e zotit Alimehmeti dhe këshilltarit të Partisë Socialiste. Dhe kjo e konfondon gjithë procesin e votimit. Sepse u shtruan përpara Këshillit Bashkiak për votim dy kërkesa, njëra pa bazë ligjore dhe tjetra me bazë ligjore të pretenduar sipas tyre. Për këtë arsye ne mendojmë që gjithë procesi është nul i votimit. Të specifikoj dhe diçka tjetër. Keni gjithmonë pretendimi juaj lidhet me arsyetimin e vendimit apo për shkak të kësaj që sapo thatë që procesi në vetvete u konfondua dhe nuk u kuptua se mbi çfarë u. Me të dyja, edhe me arsyetimin e vendimit e kemi thjesht. Dakord. Pyetja e dytë lidhet me pretendimin tuaj në lidhje me votimin e fshehtë. Po. Ju thatë që u bë një kërkesë për votim të fshehtë dhe nuk u mor asnjë vendim nga Këshilli Bashkiak, por direkt nga kryetarja e Këshillit Bashkiak. Në momentin që vetë anëtarët e Këshillit Bashkiak votuan në mënyrë të hapur, pra jo në mënyrë të fshehtë, kjo nuk do të thotë sipas jush se në një farë mënyre e kanë shprehur vullnetin e tyre për mënyrën e votimit? Ne mendojmë që duhet të ishin dy faza votimi, një herë për të votuar se si do votojnë dhe pastaj votimi për kërkesën. Momentin që bashkohen dhe procedura e kërkonte nga 158 që kryetarja mos ta merrte këtë vendim, ta hidhte këtë vendim për mënyrën e votimit një herë në Këshillin Bashkiak. Pra, duke konsideruar si dy faza të ndryshme, ne mendojmë që faza e ndarjes se si do votohet nuk ka ndodhur fare. Dhe për rrjedhojë, procesi i mëvonshëm nuk mund ta përthithte këtë fazë automatikisht. Nuk korrigjohet shkelja sipas jush, pavarësisht se votuan pastaj në mënyrë të hapur. Dakord. Dhe pyetja e fundit, në lidhje me të drejtën për t'u dëgjuar. Në letrën që kryetari i bashkisë ka dërguar Këshillit Bashkiak, i thotë që jam informuar nga mediat në lidhje me mbledhjen dhe të themi edhe për çfarë do të mblidhje, pavarësisht se ju nuk kishit një rend të ditës, e kuptoj këtë. Por ndërkohë pranoni se nga mediat flitej që do të flitej edhe për shkarkimin tuaj. Vetëm mbi këto baza, nuk menduat se mund të paraqisni parashtrime me shkrim edhe vetëm për ato çfarë kishit dëgjuar ju nga media? Ju falenderoj e nderuar për pyetjen. Në fakt, siç e dini, në kushte të izolimit nuk lejohet as laptop. Edhe në rastin tim konkret kam një USB që në fakt e kanë avokatët, të cilët unë s'e hap dot, se nuk kam mjete me të cilat punoj. Pra nuk kishit kohën, është ideja. Nuk kishit kohën e mjaftueshme apo? Koha e pamjaftueshme. Së pari e iniciova unë këtë procedurë, në fakt duhet ishte këshilli që të më ftonte. Së dyti, sekretari duhet merrte një votim të këshillit për të lejuar kryetarin e bashkisë të paraqitej. Së treti, ashtu si gjykata juaj e nderuar dha një shembull si bëhet kjo procedurë sipas ligjit, duhet t'i shkruante drejtorisë së burgjeve që të shoqërohen. T'i thuash dikujt që me letër dhe me laps për pak orë, pa ditur, në padije të plotë, ça do diskutohet, cili është krimi që kam bërë, kush është shkelja e rëndë e Kushtetutës, ça mungese po bëhet fjalë. Për të plotësuar dhe avokatin, kërkesa e parë është bërë 15 ditë mbasi u arrestova. Sigurisht Këshilli Bashkiak ishte mësuar që unë 10 ditë s'merrja pushim, se njeriu mund marrë edhe 2 javë pushim vere ose një muaj dhe nuk zëvendësohet. Po ishte aq çudi për Këshillin që unë s'kisha marrë kurrë pushime, saqë për 15 ditë zelli politik ka përceu Kushtetutën dhe ligjin dhe kjo besoj e sqaron këtë situatë. Faleminderit. Fundit, ndjesë, thash në fillim që ishte e fundit. Në lidhje me delegimin apo zëvendësimin e kompetencave, në prapësimet e Këshillit të Ministrave thuhet që nuk mund të delegohen të gjitha kompetencat. Ju jeni Qëndroni idesë që nuk mund të delegojnë të gjitha kompetencat apo se kompetencat mund të zhvilloheshin edhe jashtë zyrës, pra edhe në kushtet e izolimit? E nderuar zonja gjyqtare, në çdo rast që më është kërkuar të veproj, kam vepruar. Ka qenë emërimi, delegimi i nënkryetarëve, nuk kam penguar unë Bashkinë e Tiranës të mbjelli pemë këto 8 muaj, 9 muaj. S'jam bërë pengesë për asgjë, as nuk kam penguar të pastrohet qyteti. Pra kjo historia që institucionet janë të gjitha aty. S'është penguar Tirana të ketë ujë 24 orë. Drejtorët janë aty, stafi është aty, ju nuk besoni që mendoni se unë shkoja dhe rregulloja vetë çdo çështje. Patjetër që e ka shembullin tim të parë. Por institucioni ka qenë aty dhe nuk kam nguruar të marr asnjë vendim. Siç nuk kam nguruar t'i përgjigjem çdo letre dhe ankesë qytetarëve që ma çonte letrën me shkrim në në burg. Pra nuk jam bërë unë pengesë. Por siç thash, duhet të kisha prangat dhe jo lopatën në duar dhe ky nuk është një problem që e shkaktova unë. Kjo është një gjendje që m'u imponua. Një pjesë e shtetit më thotë rri në Durrës, në internim, një pjesë tjetër më thotë pse s'ke ardhur. Tashi, jemi e njëjta republikë? A është i njëjti shtet ky? Faleminderit ju. Kam fjalën gjyqtare Xhaferllari. Faleminderit. Në datën 16 tetor.